Shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se ardhët në magazinën tonë informative 21 Live News, fillimisht një përmbledhje shkurtër e lajmeve. Kryeministri Isa Mustafa deklaroi se ndërtimi i murit në Mitrovicë, mbështetur nga Beogradi zyrtar, janë sinjali fundit që të ndryshoj formati dialogut Kosovë-Serbi. Sipas kryeministrit Mustafa, është e pakuptueshme që 6 vjet të zhvillohen negociata në Serbi, ndërsa një ditë të lind një mur, që nuk është vetëm simbolik, por është realitet i vullnetit të insistimit të Serbisë dhe të serbëve që të ketë ndarje në Kosovë. Antari kryesisë AK-s Ahmet Isufi, duke folur për murin e ndërtuar në veri të Mitrovicës, tha se Bashkimi Evropian, si garantues i marrëveshjeve, duhet të veprojë sepse në mes të Evropës po bëhet një vendosje e murit që i takon shekullit të kaluar. Sipas këtij zyrtari të AK-s, bisedimet me Serbinë kanë dështuar nëse analizohen për nga zbatimi i marrëveshjeve. Ai kërkon ndryshimin e qëndrimit të qeverisë së Kosovës për dialogun dhe agjendën e tij. Në Malishev u përrua busti heroit Habib Zogaj Arbri. Në palestrën që mban emrin e heroit Habib Zogaj, kryeparlamentari Kadri Veseli tha se fal veprës sublime të dëshmorëve. Kosova sot frymon lirshëm dhe po ndërtohet e zhvillohet si shtet i pavarur dhe sovran. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës mbajti tubim masiv në Prishtinë, siç e quajtën, mos pajtues dhe mobilizues për gjendje në Kosovë. Kryetari kësaj partie Ramush Radinaj kritikoi qeverinë për dështime në fusha të ndryshme. Tha se plani i tyre qeverisës e garanton ndryshimin e kësaj gjendje. Salla një tetori në Prishtinë u mbush me antarësi dhe dashamir të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Përmes këtij tubimi me qytetarë siç e quajtën mos pajtues dhe mobilizues për gjendje në Kosovë, AK-ja shënoi 17 vjetorin e themelimit. Ardhja e kryetarit të kësaj partie Ramush Haradinaj u prit me brohoritje. Të pranishmëve ju shfaq një video fillimisht me prononcimin e Isa Mustafës që thoshte se në asnjë mënyrë nuk mund të jetë në koalicion me PDK-n. Por nuk mund të shkojë, mund të ensë do të shkojë. Do të them kështu me vendim. Kreu i AK-s Haradinaj vlerësoi se Kosova ka stagnuar, andaj duhet punuar që siç tha ai, të kthehet rendi dhe ligji. Europa nuk na pranon kështu me këtë gjendje në rend dhe ligj. Nuk na i hap dyert ne Kosovës me këtë shkallë krimit e të korrupsionit në institucione. Ka ardhur koha që të veprohet me ligj për gjithë. Ka ardhur koha që të kemi edhe byro nacionale të hetimit. Ka ardhur koha që të kemi gjykatën e auditimit. Ka ardhur koha që të vendoset ligji në gjitha sferat e jetës. Haradina i akuzoi pushtetarët, tha se kanë kapur shtetin, por edhe buxhetin. Nuk është e vërtet që në Kosovë nuk ka pare e smunet me ujetue. Po janë pushtetarët, ata që kanë kap shtetin, që e kanë kap edhe buxhetin, por po ashtu që po hynë edhe në gjepat e juj, po i varfrojnë për ditë qytetarët edhe po e rrezikojnë vendin. Në këtë tubim, Haradinaj tha se qeveria e Kosovës ka dështuar në drejtësi, në bujqësi, ekonomi, arsim dhe shëndetësi. Janë 10 zyrtarë shtetërorë, gjitha niveleve që i ndje krizi për krime korrupcion, po që kur qysh po e marin dënimin e meritum. Ata i kanë vjedhë dhe i vjedhin edhe sot natën 300 e pasurit tjera në toksore. Ata e dështun Brezovicin, ata e dështun Post Telekomin, ata e dështun investimet në energji Kosovën e Re. Ka ardhë koha që investitor e jashtë të vinë Kosovë pa kalu në përpushtetarët mashtruset korruptum që hala pa fillu pun ju kërkojnë përqindjen e tyre. Në fund të tubimit, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj tha se plani i tyre qeverisës se garanton ndryshimin e kësaj gjendjeje dhe garanton afrimin me NATO-n dhe me Amerikën. Na prishte mbara në 2017.
Nesër votohet për kryetar të komunës së Drejnasit, sot është heshtja zgjedhore pas 5 ditë fushat për balotazh. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve pohojnë se janë bërë gjitha përgatitjet për një ecuri të mbarë të zgjedhjeve në Drejnas. Që në orën 7 mëngjesit të dielën, 52.569 qytetarë të Drejnasit me të drejtë vote do të mund të drejtohen qendrave të votimit për zgjedhjen e kryetarit të kësaj komune. Tashme jemi në fazën përfundimtare të përgatitjeve. Gjatë ditës së shtunë do të bëhet rregullimi i vendvotimeve, pra do të vendosen kabinat dhe shenja tjera orientuese. Ndërkohë gjatë ditës diel, në orët e hershme të kësaj dite, do të bëhet shpëndarja e materialit sensitiv dhe fletvotimeve në për të gjitha vendvotimet në këtë komunë. Në bazë të listës përfundimtare të votuesve të certifikuar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kjo listë përmban 52.569 emra të votuesve, pra numri i votuesve është i njëjtë me atë të raundit të parë, pasi kemi të bëjmë me një vazhdimësi të procesit. Të gjithë këta votues janë të shpëndarë në 28 qendrat votimit, me gjithsej të 72 vendvotime. Për monitorimin e zgjedhjeve për kryetar të komunës të Drejnasit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka akredituar gjithsej rreth 1.000 vëzhgues. Gjatë kësaj periudhe janë diku rreth 200 e ca vëzhgues të tjerë. Nëse flasim në përgjithësi për numrin e vëzhguesve të akredituar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të përcjellur këtë proces, pra kemi të bëjmë diku me shumë si 1.000 vëzhgues të akredituar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Procesin zgjedhor në Drejnas do ta monitoroj edhe shoqëria civile. Edhe në polici të Kosovës thanë se janë bërë të gjitha përgatitjet për të siguruar një ambient të qetë për mbarvajtjet e procesit zgjedhor këtë të diel në Drejnas. Kryetari komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti ishte bashkëbisedues në emisionin Argument Plus të Radio Televizionit 21. Një intervistë që kishte në fokus problemet jetike lokale të kryeqytetasve. Veçojmë pjesë nga kjo intervistë realizuar nga Besiana Krasniqi. Zotja Meti, jeni prej politikanëve më aktiv në rrjetet sociale, të paktën në Facebook. Shkruani vazhdimisht për zhvillimet politike dhe të tjera në Kosovë, por nuk më ka rënë në sy shumë të shoh ditët e fundit ndonjë koment tuaj për ndotjen e ajrit në kryeqytet. Pse? Momentin kur e çet ambasada amerikane në matje të Arbëris, atëherë ajo bëhet temë, sepse ne i kemi 6 matës në Prishtinë komuna, dhe e ngrisim këtë çështje vazhdimisht. Në raportin e parë që e kemi ngrit për cilësinë e ajrit në Prishtinë, e kemi thënë që gjendja në Dardani dhe në Arbëri është më e keqe, në pjesë të tjera të qytetit është paksa më e mirë, kisha më thonë më stabile, por mbetet problem për shembull peroksidi sulfurit, i cili është për shkak të cilësisë së dobët naftës dhe që nuk kontrollohet. Dhe këtë themi vazhdimisht. Sulfuri po i shtohet naftës për të arritur vëllimin, për të djegur më shpejt, siç ndodhi atëherë në shkolla, ajo shkon në ajër dhe ne kemi probleme, do të thonë, me cilësinë e ajrit si të tillë. Natyrisht afërsia ndaj obilishit e bën të veten, për atë arsye edhe Arbëria del, unë besoj, më e keq se salagjet e tjera, por kemi edhe shumë për të bërë. Thatë se këtë çështje e keni ngritur qysh para 2 viteve dhe në ndërkohë keni marrë masa që ndotja e ajrit, e cila tash është në vlera alarmuese dhe shumë e rrezikshme për shëndetin e qytetarëve të Prishtinës sidomos. Por sa kanë pasur efekt të masaj që ju keni ndërmarrë, duke qenë se vlerat janë aktualisht në këtë nivel? Mirë, po Prishtina është më mirë se Shkupi, për shembull. Shkupi është në gjendje më të keqe. Dhe kjo është periudhë e dimnit kur për shkak të ngrohjes me qymyr, për shkak të disa elementeve tjera dhe smogut, do të thonë krejt kushteve atmosferike, kisha me quajt, e kemi një situatë të tillë më të rëndë. Unë mendoj se kemi qenë shumë më keq, edhe mendoj që nuk përmirësohet kjo gjendje brenda natës. Por përfundimisht po krijohet një argumentim edhe çka të bëjmë, sepse politikat e obiliqit nuk janë politike komunës së Prishtinës. Domethënë, na nuk e determinojmë se çfarë termocentrali po ndërtohet në afërsi të Prishtinës. Por a kemi komunikuar gjatë kësaj kohe, zotë Ameti, edhe me aktorët të tjerë, edhe me nivelin qendror të qeverisjes për të ndërmarrë masa? Ne kemi dikur 10 masa të cilat i kemi marrë në 3 vitet e fundit për cilësinë e ajrit. Është thënë se shumë shpejt do të vijë kontingjenti i parë i këtyre autobusëve. Kur? Po, sot është e prandë të hanë nisën nga fabrika. Unë e para disa ditëve postova foton e autobusve që vinë të parat, në më thonë, ne në total i kemi 51 autobus, 15 të parat vinë tash, në më thonë, besoj një avën arshme,
në janar vinë edhe 15 tjera, pastaj edhe 21 dikun ka shkurti, dhe po ashtu kemi fillu edhe planin e mobilitetit me Mott McDonald. Kompania Mott McDonald është kompania më e njoftur në angleze për mobilitet dhe për urbanizëm, e cila tashmë me Prishtinën në 5 muaj, 6 muaj të arshëm do të apërpiloj planin e mobilitet. Që do të nga të regoj neve se ku levizin qytetartë, ku do t'i kemi linjat, ku do t'i kemi linjat e për ciklizëm, për këmsor, makinat, politikat që do t'i bëjmë. Në filloj me 4-shin, filloj me 3-shin, cilat janë të nën kontraktume nga trafiku urban, e pastaj zgjeromi, ndërsa në ndërko bëhet edhe ridizajnimi i linjave, por ajo nuk e pengon qarkullimin e autobusve në komunën e Prishtinës. Fakt se do të hapni tender edhe për kompanitë private, të cilat kanë autobus. Do të thotë kjo se këta autobus aktual që qarkullojnë në kryeqytet nuk do të jenë më në funksion? Po, ose deri kur? Disa fritëre du t'i savencojnë pa tjetër. Një premtuar në fakt 24 orë ujë pa ndërpreje. Kjo nuk është arritur ende pse? Në 8 lagje kemi 24 orë ujë sot. Po, por në të tjerat jo. Po, për tash, dhe me thonë, ideja është që edhe këtu, prap nuk du as të viktimizohem, as të them fa i këti apo ja ti. Gjysmën e gypave të komunës e Prishtinës janë ndru, me që rast është përmirësu dukshëm situata. Në ato 8 lagje ku ka ujë qytetarët nuk kanë kohën, dhe më besoj që fabrika do tjetë në funksion në fillim të vitit 2017. E keni menduar të kandidoni edhe njëherë për të qenë kam thënë se është herë për partitë e tjera, ndoshta e kanë me rëndësi që ta tregojnë tash kandidatin, sepse ato vetë se kanë fillu fushat. Por për neve dhe për mua personalisht, mendoj se është herët njerë që të flasim, sepse kemi edhe mjaftu shumë pun për të bërë në këtë vit për të vendosë. Nuk është diskutuar dhe më tash në vetë vendosje? Në vetë vendosje është diskutu. Në vetë vendosje ka shprej nga dishmërinë edhe dega në Prishtinë që unë t'jem kandidatë edhe njëherë. Pra e keni mbështetje në të tërë? Po, po. Në me thonë nuk ka ndoj diskutim tjetër në levizim vetë vendosje, por ju kam thonë që njëherë nuk është koha që të diskutojmë për këtë. Do t'a shofim ma vonë, si pas nevojave të qytetarve, por në të njëjtën kohës pas vendimeve të mija dhe familjes time për politike në përgjithësi. Duket se hezitoni. Nau kanë zbardh, flokte, kemi hup, dhe me thonë, kisha me thonë, është kryetari komunës, është puna ma e vështirë që mund ta kesh mendoj në politikë. Për herë të dytë në Kosovë organizua Festivali Filmit i Rinisë, fryti bashkëpunimit të Këshillit Rinor të SBA-ve në Kosovë dhe Qendrës Inovative të Kosovës. Sonte e shpallën fituesit e këtij festivali. I pranishëm do tjetë edhe ambasadori amerikan Greg Delavi, gazetari Lorik Bakia në lidhje të drejt për drejt. Lorik, përshëndetje, dhe cilat janë informacionet më të reja nga kjo ngjarje? Ka nisur tashmë festivali? Përshëndetje Ilir, në fakt ashtu si kur se that ju, por festivali nisë pas pak diku për atë gjysëmore, pra filan ceremonia dhe njësë qmimeve për të edicion të dytë të festivalit filmit Rinis 2016, që në fakt është një festival që synon që ti promovoj vlerat pozitive të rinjve, naturisht edhe të rinjt inovator të cilët kanë dëshirë që të bëjnë ndryshime pozitive në vendin e tyre. Një festival unik në këtë aspekt që pa tjetër mundohë që përmes artit, për mes mënyrës artistike të shprejhurit, të rëfej dëshirë në trive, si kërët thash, për ta zhvilluar vendin dhe për ta ndryshuar pozitivisht komunitetin e tyre. Kështu, sot janë dikurët 13 filma, nëse nuk ka bëj aktualisht që e pretendojnë njërin nga 3 qmimet kryesore të këti festivali që jepen sonte, dhe si kërët thash, edhe ambasadori Delavi do të drejtojt me një fjalë. Gjithsesi, ne kemi mundësi të lidhemi përsëri drejt për drejt për të treguar për zhvillimet, meqense i afrohet koha e fillimit të kësaj ceremonie. Mirë, Lorik, të falenderojmë për këto informacione, do të lidhëm edhe njëherë në fund të këtë edicioni me festivalin. Falenderit. Ministri i Financave Abdullah Hoti zhvilloi konsultimin e parë publik me Odën Ekonomike të Kosovës lidhur me pakun e dytë fiskale. Përfaqësues të bizneseve të ndryshme shprehen para ministrit Hoti një pjesë të shqetësimeve të tyre. Ministri i Financave Abdullah Hoti në komunikim me biznesmen prezantoi masat e propozuara për pakun e dytë fiskale. E para është zgjerimi i disa selonëve të para që lirohen nga tatimi ekonomik. Ne tani me kemi një listë që kemi pranuar nga Oda Ekonomike dhe nga Oda të shoqatave. E tjera një listë bukur e qartë që
besoj i adresoj nevojat, sidomos në sektor, ku unë mendoj që kemi një përparësi krahasuese në tregun vendor edhe në tregun ndërkombëtar. Implikimet buxhetore të kësaj masi janë bukur të larta për ne, ku unë besoj që në një periudhë afatmes me arrinë të kompenzuar duke rritë bazën produse vendore dhe duke zvoglu kostën e bërë biznesët prodhimit të vendore. Si pas Ministrit Hoti, importet në vitin 2015 kanë qenë rreth 7.1 milion euro dhe masa e akcizës është një masë administrative që lecon bizneset. Masa tretë është ndryshimi i licës dhe plotësimi i licës produkteve që nënshtrojnë normës 0% ose normës reduktuar 4-6. Ju dhe një vitin e kaluar në shtatorë, kur vini ndryshu ligjin e 4-6, kemi mundësu për shkallëzimin e 4-6, 18-8%. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gergjaliu, tha se qëllimi është që sektori privat të jetë vendi i punësimit. Esenca është të bëhen hapa të breshës, të sigurt, po të mos kthehen mbrapa, dhe besoj në këtë drejtim, ky vit do të jetë vit që do ta karakterizoj rikapitulimin në mënyrën më të mirë të kërkesave të komitetit biznesit. Përfaqësues të bizneseve të ndryshme shprehen para ministrit Hoti një pjesë të shqetësimeve të tyre. Për dhe një mbasore 6, mbyllën gjitha fikat, nuk mundin më bërë eksportet, dhe rison shtetet tjera po për vikend, në zbën një që të që, edhe ajo ko paracet një përshpërsi në aspektin të importit dhe eksportit. Në këtë diskutim, vërejtje paracetën edhe përfarsuës të shoqatës së lojrave të fatit, duke thënë se korupcioni dhe kriminaliteti po ndikojnë e bizneset private. Politikave të fiskale. 78% e gazetarve janë refuzuar të kenë qasje në dokumente publike. Qeveria është më mbyllura, tregoi një hulumtim i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës. Raporti i treguesit e lirisë së medjave dhe sigurisë së gazetarëve në Kosovë është i ndarë në tri grupe: mbrojtja ligjore e lirisë së medjave, pozita e gazetarëve nëpër redaksi, etika profesionale dhe niveli i cenzurës, si dhe siguria e gazetarëve. 78% e gazetarëve të anketuar na kanë thënë se ata janë refuzuar nga institucionet shtetërore kur ata kanë bërë kërkesë për qasje në dokumente publike. Një gjë që gazetarët theksojnë shpesh është se pozita ekonomike e gazetarëve është përkesuar ndër vite. Për asociacionin kanë qenë të prapranueshme rrezikimi i familjarëve dhe rrezikimi i jetrave të kolegëve tonë. Nëse dikush nuk është i kënaqur, janë vendet, është sistemi drejtësisë ku ata mund të ankohen. Kryetari i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Shkëlqim Hysenaj, vlerësoi se viti 2016 ishte një klimë e rëndë për të ushtruar punën e gazetarit në vendin tonë. Ne e dimë se institucionet shumë pak kanë punuar për mizbarë rastet e gazetarëve, në ndërkohë që kemi parë një mungesë të vullnetit të qeverisë, të ministrive, të agjensive të ndryshme që të bashkëpunojnë me gazetarë për të kriju një klimë më të mirë të për më ushtru profesionin e gazetarit në vendin tonë. Ndërsa drejtori ekzekutiv i Asociacionit të Gazetarëve Arben Salihu bëri me dije hapjen e një platforme online për raportim nga ana e gazetarëve për punën e tyre, problemet, kërcënimet e të tjera. Platforma gjithashtu mundson gazetarët të raportu direkt platformën nga rastin, nëse ka pas në shkelje, nëse ka pas në shkelje standardeve, apo të lirisë së medjave, apo shkelje drejtave profesionale të gazetarëve. Ky raport paraqet rezultatet e ulumtimit të kryer në kuadër të projektit rajonal Platforma Rajonale e Ballkanit Perëndimor për avokim për lirinë e medjave dhe sigurinë e gazetarëve, i cili zbatohet nga asociacionet kombëtare të gazetarëve në Bosnjë dhe Hercegovinë, Kosovë, Maqedoni, Maltë të Zi dhe Serbi. Do të bashkëpunojmë me këto institucione. Në Gjakovë mbajt kuvendi zgjedhore Partisë Liberale të Kosovës, kryetari kësaj partije u zgjodh Skender Gashi. Delegatë e Partisë Liberale të Kosovës u mblodhën në Gjakovë, pikërisht në qytetin e të cilin filluan hapat e partë të kësaj partije për të mbajtur kuvendin e 7 zgjedhor.
Për ne gjithmonë, mbi çdo gjë, ka qenë Kosova. Për ne gjithmonë, mbi çdo gjë, çdo interes, do të jetë interesi kombëtar dhe interesi Kosovës. Nuk kam hek dorë nga politika pa u arritë tri çështje. E para, liberalizimi vizave, pa ne nuk bëhet. Integrimi i Kosovës në Bashkimin Evropian, pa liberalt nuk bëhet. Dhe integrimi i Kosovës në NATO. Në këtë kuvend, në të cilin morën pjesë 230 delegat, kryetari i ri i Partisë Liberale të Kosovës, u zgjodh Skënder Gashi, premtoi se do të vazhdoj të realizoj qëllimet e liberaleve. Përzemërsisht ju falenderoj për besimin e dhënë, të cilin unë personalisht e kuptoj më shumë se sa besim. E kuptoj si përgjegjësi, sfidë dhe sakrificë për të vazhduar rrugën të cilën tashme lideri Dedaj e ka trasuar nga Prishtina, në Bruxelles, në Washington, në Londër, në Paris, Vienë, Romë, Salzburg, New York e kudo në botë për ngrezërin për Kosovën dhe vlerat liberale të saj. Në këtë kuvend u miratua edhe projekt rezoluta e Partisë Liberale të Kosovës, e cila do t'i drejtohet Aleancës Liberale Demokratike të Evropës në Bruxelles. Në teatrin Oda në Prishtinë u mbajt mbrëmje artistike dhe përkujtimore për aktivistën Sevdi Ahmeti, e cila tri javë më parë u nda nga jeta në moshën 72 vjeçare. Bashkëpunëtorët e zonjës Ahmeti nderuan angazhimin dhe kontributin e saj për të drejtat e njeriut në Kosovë dhe rajon. Ideatorja dhe shtylla e lëvizjes së grave në Kosovë, Sevdi Ahmeti, u përkujtua nga një grup artistësh dhe aktivistësh me përkrahjen e qendrës Art Police, rrjetit të grupeve të grave të Kosovës dhe familjes Ahmeti. Në përmjet poezive të interpretuara nga artist dhe në përmjet dokumentarit për jetën e saj, u përkujtua veprimtaria shumë vjeçare zonjës Ahmeti për të drejtat e njeriut. Sevdi Ahmeti krijoi aleanca me aktivistet të drejtave të njeriut në mbar botën, por mbështetjen më të madhe ajo e kishte nga aktivistet shqiptare. Sevdia kishte një hir, kishte një nur, edhe ajo, kur të saktonte diçka, kur propozonte diçka, ne e aprovonim me një po të madhe. Sevdia kishte një fjalë që gjithmonë erdhte kur ajo, ajo fjalë është edhe ka më mbetur gjithmonë jetën time, e që është, shpirtin nuk mujnë me në marë, gjithka tjetër mujnë me në marë, për shpirtin kur së mujnë me në marë. Sevdia ishte një grua e menqur që të përvetson të shumë, shpejt me ngrocin dhe spontanitetin e bisedës. Ishte e patrembur dhe vendosur në momente shumë të rrezikshme të kove të vështira për popullin tonë. Sevdia Ahmeti ishte bashkëthemeluese e qendrës për mbrojtje të gruas dhe fëmijës në vitin 1993, që ishte ndër organizatat e para jo qeveritare në Kosovë në mbrojtje të drejtave të njeriut dhe të drejtave të grave për paqe dhe kundër represionit shtetror serb ndaj shqiptarëve në Kosovë. Zonja Sevdia Ahmeti ndroi jetë me 19 nëntor të këtij viti. Rubriken e sportit e nisim me xhiron e 12 të Superligës së Kosovës në basketbol. Aktualisht po zhvillohet ballafaçimi fundit i kësaj xhiroje, që është edhe derbi i fundjavës, Trepça Bashkimi. Ndërsa para pak çastësh ka përfunduar përballja ndërmjet Pejës e Ravecit, skuadra pejane arriti fitore të thellë me rezultat 82-43. Mbrëmja janë zhvilluar dy takime në të cilat u arritën këto rezultate: Vllaznimi Kerasan Prishtina 101-97 dhe Siga Prishtina Ylli 95-75. Nga basketbolli do të kalojmë në Superligën e handbollit ndërmeshkuj për të folur për takimet e xhiros së 14. Deri tani kanë përfunduar dy takime të kësaj xhiroje dhe janë arritur këto rezultate: Llapi Besa Familja 22-30 dhe Prishtina Zhegra 37-29. Aktualisht po zhvillohet përballja ndërmjet Drenicës e Vushtrisë, kurse nesër do të zhvillohen ndeshjet Trepça Vllaznimi dhe Drita Kastrioti.
Si që thamë edhe më herët, për herë të dytë në Kosovë, po organizohet Festivali Filmi të Rinisë, sonë të shpallën fituesit e këti festivali. Gazetari Lorik Bakia edhe njerë në lidhje të drejt për drejt. Lorik, cilat janë informacionet më treja? Faleminderit, po, Ilir, faleminderit shumë për pak minuta pritet pra të njësë kjo ceremoni edhe një së qmimeve pra në kuadrëtit festivalit filmit të Rinis, por për pak detaje më te për rëtë festivalit, pra to që edhe i thamë shkurtimisht, do të këtë mundësit na jep më shumë të dhëna njëra nga organizatorit të festivalit, pra presidentja Këshillit Rinor të Shëbave në Kosovë, Djelza Malazogu. Djelza, faleminderit që na pritet, lutem më jep pak më te për të dhëna por qëllimin kryesor të organizimit të festivalit për herë të dytë pra në Kosovë. Atëherë, festivali Youth Film Fest është hera e dytë që organizohet këtë vit dhe i gjithë qëllimi i nismës së festivalit Youth Film Fest ka qenë prapavi edukative. Do të thonë mundësimi i përdorimit të filmit si një mjet mante së cilit të rinjët do të edukohen. Vitin e kaluar tema ishte Kosova ime, ku më anë të filmave pretendonim që ta paraqisim një imazh të Kosovës së pasqyruar nga të rinjët. Ndërsa si vjet, temat e festivalit janë gratë në biznes, fuqizimi i të rinjëve, shoqëria, teknologjia dhe ambienti. Tri temat të cilat e shohim që janë të nevojshme për të elaboruar në Kosovë. Çka është e veçanta e këtij festivali është që organizohet dhe implementohet nga një ekip e tërë vullnetarësh të rinj në moshën 25 vjeç. Dhe edhe këtë vit në mbështetjet e ambasadës amerikane organizohet nga Këshilli Rinor i ambasadës amerikane në bashkëpunim me Innovation Center Kosovë. Juroj shumë suksese, por gjithsesi të themi që do të jetë tradicionale tash atutje organizimi këtij festivali në Kosovë. Duke po interesimin e të rinjve, na vije edhe neve motivi, edhe pse punë vullnetare dhe kërkon një përkushtim shumë të madh. Çdo herë në fund të festivalit na vjen një motiv që ta realizojmë edhe vitin e ardhshëm. Pra arsye se ka një interesim tek të rinjët dhe kur arrin që të kesh ndikim dhe të fuqizosh të rinjët, atëherë sigurisht që ke motivin që ta marr parasysh sfidave që i ballafaqen, ta vazhdosh dhe ta bësh si një festival tradicional. Elza, dhe njëherë po them shumë sukses e faleminderit që na pritet. Miqëndëruar, gjithsesi, ju ftoj të jeni me Radio Televizion 21, por kaq sollëm nga kjo ceremoni që pritet filloj pas pak minutash, pra e dhënjes së çmimeve në kuadër të festivalit të filmit të Rinis 2016, një ceremoni e cila është ndërruar edhe me prezencën që aktualisht vetë ka mbërritur ambasadori amerikan zoti Tel Avi. Më tepër informacione natyrisht edhe për fituesit e këtij festivali do të sjellim në edicionin e lajmeve të orës 23. Lorik, të falenderojmë për këto informacione, ishte kolegu Lorik Bakia, pra do të kemi një kronik në edicionin e radhës të lajmeve në 21 minuta për këtë festival. Ndoqët magazinën informative 21 Live News, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.